Kiara Tito dhe Luiz Ejlli janë bekuar së fundmi me një vajzë të quajtur Luna Marie Ejlli. Së fundmi, moderatorja Kiara ka hapur një pyetësor në llogarinë e saj në Instagram. Ajo ka lënë ndjekësit të bëjnë pyetje se çfarë duan të dinë rreth saj. Pyetjet që morën dhenë ishin pikërisht për linjat trupore, të cilat ka arritur t'i perfeksionojë pas lindjes së vajzës. Shumica mendojnë se kam ndjekur ndonjë dietë strikte, por e vërteta është se gjenetika ka qenë faktori kryesor. Megjithatë kam pasur kujdes të ushqehem shëndetshëm, proteina të pastra dhe pak sheqer. Sekreti? Vetëm ujë, lëvizje çdo ditë dhe asnjë fiksim me peshoren, tha ajo duke zbuluar sekretin për herë të parë, duke ardhur në ndihmë të gjitha fansave. Nga ana tjetër na duhet të kujtojmë se Kiara Tito dhe Luiz Ejlli janë një çift mjaft i dashur për publikun, ku lidhja e tyre vazhdoi brenda shtëpisë së famshme dhe që prej asaj dite ata nuk janë ndarë nga njëri tjetri, duke dëshmuar se dashuria e tyre ka qenë e vërtetë, pavarësisht thashethemeve që qarkullonin aso kohe, ku çdo gjë rrotullohej rreth lojës. Ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar.